Numri të vdekurve nga vala e motit të keq që goditi rajonin e Marke në Itali është pak të 10. Ngjarja ekstreme preku veçanërisht provincën e Ankonës, ku brenda 2 orëve ran 400 mm shi. Për të përcaktuar fenomenin, si zakonisht, faji i vjet nxehtësisë së fortë të këtyre ditëve, që është përplasur me një blok qelizash ajri të ftohtë. Dukuria e ndodhur në Marke ishte shumë e lokalizuar dhe modelet meteorologjike nuk ishin në gjendje të identifikonin ato. Shkollat ndërkohë janë ende të mbyllura. Njerëzit janë këshilluar të mos dalin nga shtëpitë dhe të shtyjnë çdo udhëtim. Që nga mbrëmja e enjtes, të gjitha forcat e zjarfikësve dhe të mbrojtjes civile ndodhen në teren dhe janë në kërkim të disa të miturve që janë raportuar të humbur. Sipas ekspertëve të motit ka patur një akumulim energjie prej verës së të nxehtë dhe që sistemi tani do të duhet ta shkarkojë për të rikthyer ekuilibrin. Si rezultat, vjeshta mund të jetë veçanërisht komplekse. Pyetja që lind spontanisht tani është, a mund të parashikojmë këto dukurime modelet matematiko-fizike që kemi në dispozicion, sipas sinoptikanëve jo gjithmonë, ose më mirë deri në një pikë të caktuar.